U akuzua se si kishte marë peng një shtetas të Shqipëris në fermën e ti dhe me pretendimin se nuk e kishte liuar të shkonte në shtëpi. Pronari i fermës Rizar Gjepi nga fshati të plicë e gostivarit për njëstoria e mohon një gjëtë të tilë dhe se videoja që u publikua më heret në opinion është skenari një të punsuari tjetër po nga Shqipëria. Mulaj mru një i Gjiro Kastrës. Me emni në geni, mbi emni si adi. O Rizar prenda për telefon. A ke nevojë për punëtor? Thashë, "Ej, unë kam nevojën për një punëtor, mund të jetë punëtor i mirë, njëri i mirë." U morën vesh se sa do të rish të këtu që kë unë punë, më pak ti duhesh di muj të rish. Po tha, një muj një herë sakt." U sos punë, Se për 10 ditë, për dy javë, mos im fare se unë duhet me ti të mirëm 10 ditë, dy javë të tregoj punën se çka punohet. Ai njerëj disa ditë dënjëherë e lisha vetëm me këtë tjetrin e mirësha djalin të mdimoj e pun fushë, andej, këndej. Aja kishë frizu u rastin, e kishë ndjerë këtë plakin në telefon, e kishë në qizu vetë, kur i bonit ditë, tre ditë, pes ditë, më le nesër riza, unë nesër hiki, ki i gjiro kastrës. Tha shuar ti, pa ti më tha mërdori, një muj, di muj, unë ti më tha, asë një herë vetëm nuk të la, i besova, do shkoj, thashorit e njeri, me zortë, kënë sunë e mbaj, je i lirë, nuk shku një dydyt, veç u lejmë rukë, i lajmë. I denoncuari Recep i është fëtuar në biset informative nga policia e Gostivarit se bashku me bariu nga Shqipria Gjivajr Hoxha. A i thot se dhe vetë bariu e ka muhuar para polici se nuk ka qenë tjene djeni se qëfar ka vepruar bariu tjetur me telefon dhe e mohon se ka tjeni keqtë trajtuar nga pronari i fermës. Zdri pa poshë, drejt në stacion të policiës, A është e vërtet që ti rizahit në banë këtë në Jo. A të malë rizahit? Jo. Pa kush është këtë Po së di mërë gjonë, ka që kam ka bua mua i tjetëri që ishte? A një herë të ma këshë përmenë që, o rizahit, duha mërë që kohin shpi? Rizahit në vend e këshë lishu. Për ndryshe pronari i fermës ka të punsuar edhe një bari tjetër nga Shqipëria. Astrid Gjeleshi thot se për kaq vite sa është i punsuar të regjepi, nuk ka tjeni keqtë trajtuar ose të ketë pasur probleme me vajtja ardhje në Shqipëri. Vipi Dibërës Shqipëris, fshatit Gjuric, e në qëtë 13 vjetës jam këtu riza, asë një herës këm pas, asë problem me pagesat, asë me t'hikme në Shqipëni, kur du shkë, kur du vi, asë një loj problem A do të jo vetëm unë në çfarë bën çka kanë kanë, se nuk ka se kum kanë vetëm unë. Nuk kanë pas asnjë lloj problemi. Nuk e di si e ka thënë atë laf. A ndoshta ja e kanë paguajt më parë që ta thot atë fjalë, nuk e di. Sa e mund tjetë jetë në një sensi mund të jepet më slekut, nuk e di. Rexhepi bëri thiri opinioni që të mos paragjikoj, duke mos e ditur të vërtetën për rastin.